Lideri opozitës turke do tjetë rivali presidentit aktual turk Recep Tayyip Erdogan në zgjedhje që pritet të mbahen me 14 maj. Koalicioni opozitari përbër nga 6 parti e zgjodhja të si kandidat për president. 74 vjeçari është kryetari partisë të dytë më të madhe në vend. Ai shpreson që të largoj Erdoganin nga posti i presidentit pas më shumë se 2 dekadash në pushtet. Qëllimi ynë më i madhë është të çojmë Turqinë drejt ditëve të beganta, paqësore dhe të gëzueshme, tha 74 vjeçari para mira mbështetësve, ndërsa shpalli dhe kandidaturën për president të Turqisë.